Tirana bëri një hap drejt shkëputjes në vendin e parë të renditjes dhe tani ka 4 pikë më shumë se Partizani i vendit të dytë, që humbi me Teutën. Bardhe Blut fituan 2-0 ndaj Erzenit me 2 gola nga Hasani. Për skuadrën e Shehit nuk ishte as pak e lehtë. Rezultati u zhbllokua në minutën e 83 nga Hasani me penalti. Tirana nuk e ndali sulmin dhe në një të tillë, Ismail Geci hyri deri në zonë, por goditja e tij hasi në pengesën e portierit. Hasani përfundoi për të shënuar golin e dytë. Për Partizanin ishte humbja e dytë në 3 ndeshjet e fundit. Në javën e 18 të kuq luajtën në shtëpinë ndaj Teutës, por ishin dursakët që fituan 2-0 me nga një gol në secilën pjesë. Ndeshja nisi më mirë për Partizanin, por skuadra Edi Martinit e kontrolloi më mirë duke gjuetur golin e parë me Markun në minutën e 39. Kolela bëri ndryshime në formacion, por presioni Teutës solli shkaktimin e një 11 metrëshi, të cilin Kallaku e ktheu në gol. Partizani mbetet në vendin e dytë, ndërsa Teuta shkon në kuotën e 21 të pikëve në vendin e 7. Më herët Kuksi fitoi me Ignatian 2-1.